Askush të mos mbetet pas. Një thirrje për të ndihmuar njerëzit në nevojë. Grupet më vulnerabël të shoqërisë. Një thirrje për të ndryshuar sistemin. Të jetë më gjithëpërfshirës. Një thirrje për të luftuar pabarazinë. Për të siguruar që askush të mos mbetet pas, pavarësisht se kush është apo ku jeton. Dua të punoj. Dua që fëmijët e mi të shkojnë në shkollë. Dua libra, veshje, mjete shkollore. Dua të kemi zanat. Profesion. Dua që të fitoj para për familjen. Dua që të ardhura në shtëpi. Komuniteti rom dhe egjiptian në Shqipëri përballet me vështirësi të shumta. Programi mbështet këto komunitete me shërbime sociale të integruara, fuqizim social-ekonomik për familjen, arsim cilësor për fëmijët, formim profesional, punësim për të rinjtë, fuqizim të komuniteteve. Dua të lëviz lirshëm në banesë, shkollë, rrugë, pa u stërmunduar. Dua një vend pune të përshtatur, një mjet transporti, të shkoj të zyre punës. Dua që i me bi të bëj terapi në të folur, terapi fizike. Dua mësuese, timse. Duam të kemi një profesion. Ne si prindër, duam të informohemi për shërbimet që duhet të marrin fëmijët tanë me aftësi të kufizuara. Njerëzit me aftësi të kufizuara ndeshin shumë vështirësi në përditshmëri. Askush të mos mbetet pas ka ndihmuar në nxitjen e të drejtave dhe aksesit në shërbime. Ne vajzat dhe gratë duhet jemi pjesë e vendimarrjes. Të shprehim nevojat dhe prioritetet tona në diskutimet me bashkinë. Zëri i çdo gruaje duhet të dëgjohet, pavarësisht moshës, aftësive apo identitetit. Kërkesat e grave duhet të jenë në vëmendje gjatë hartimit të buxheteve, sepse ato i shërbejnë të gjithë familjes, të gjithë komunitetit. Fuqizimi ekonomik i gruas do të thotë pavarësi e saj. Programi ju ofron mbështetje grave nga kategori vulnerabël. Aftësim profesional, mbështetje ligjore falas, si dhe bashkëpunon me bashkitë për politika dhe buxhetimit gjinor në nivel lokal. Duam të na dëgjohet zëri. Prandaj, duam të organizohemi. Të krijojmë rrjetet tona të komunikimit dhe advokimit. Të bëhemi bashkë për të zgjidhur problemet, për të plotësuar nevojat dhe kërkesat tona. Që asnjë i ri të mos mbetet pas, programi ka ndihmuar në rrjedhëzimin dhe forumet rinore. Për të adresuar dhe evidentuar problemet me të cilat hasen të rinjt dhe për të plotësuar nevojat e tyre për shërbime shoqërore. Dua që të gjithë fëmijët të përfshihen në shkollë. Dua që asnjë fëmijë mos ta braktis shkollën. Arsimi gjithëpërfshirës është një drejtë me rëndësi për shoqërinë, sepse ndihmon në luftën kundër diskriminimit dhe promovimin e diversitetit dhe pjesëmarrjes. Nëse të gjithë kanë akses në arsim, mundësi të barabarta punësimi, qasje më të mirë në sistem, pavarësi, gjithëpërfshirje. Nëse shoqëria mbështet çdo pjesëtar të saj, askush nuk mbetet pas. Askush. Programi ka ndikuar në jetën e 192.351 njerëzve në nevojë, 14.858 prej të cilëve persona me aftësi të kufizuara, 15.872 pjesëtar të komunitetit rom dhe egjiptian, 63.630 u ndihmuan gjatë pandemisë së COVID-19. 36 bashki janë mbështetur në hartimin dhe zbatimin e planeve të kujdesit shoqëror. 8.352 profesionistë të trajnuar në nivel lokal ofrojnë shërbime gjithëpërfshirëse. 25 bashki u mbështetën për të ngritur dhe ofruar shërbime komunitare të kujdesit shoqëror. Askush të mos mbetet pas, vazhdon përpjekjet që çdo njeri të ketë mundësi të barabarta, pavarësisht kush apo ku është.